Ilir Meta. Okej. Okay. Mund të afrohesh Sara, okej. Okay. Okej, okay, besoj tashmë. Okej, okay, janë të gjithë kolegë gazetarë, të cilët patjetër do bëjnë gati ndërkohë. Edhe një herë konfirmojmë faktin që kolegu Eni Ferati konfirmon që Meta po kthehet nga Kosova. Ka qenë duke kthyer nga Kosova momentin kur është bërë arrestimi i tij në këto pamjet që ndjekim në pjesën tjetër të ekranit. Momenti dhe nxjerrja e tij me forcë nga automjeti pasi ka refuzuar ti binde thirrjes së forcave të policisë për të dalë dhe për të shoqëruar Ilir Meta ka refuzuar. Dhe si shihet në këto pamje, ai është nxjerrë me forcë. Ndërkohë presim një komunikim për mediat nga ana e Tedi Blushit dhe njëherë rilezojmë statusin e zonjës kryemadhe e cila tha se ende nuk ka marrë asnjë dieni. Mbi një vendim gjykate që do të vendos mas sigurie mbi të apo babain e fëmijëve të saj, por ka thënë që sapo të njoftohem do të marrë gjitha hapat ligjor për të përgjigjur lidhur me këtë çështje. Ndërkohë presim nga momenti nis komunikimi i zotit Tedi Blushi me kolegët gazetarë që janë në drejtorinë e policisë Tiranës. Nga në tjetër ekranit, shpesoj që me ndim në regjistrë se mundet ta bëjmë pak më shumë zoom të pjesë automjetit e di që do duhet pak ko të kalujem pak në montaj dosha për ta bërë zoom dhe për ta afruar të pjesë e automjetit për të parë më të qartë momentin kur Ilir Meta i veshur me një bluz jeshile është shoqëruar dhe është nxjerrë me forcë nga ana nga automjetit. Po, e kemi ka nisur zoti Blushi apo jo? Jo, ende nuk ka nisur. Okej. Okay. Besoj për pak sekonde do të nis. Keni për arrestimin e Ilir Meta? Është një akt i mirëfill terrorist nga krye terroristi Altin Dundumani, që ka guxuar sot të marr peng ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit dhe ish presidentin e Republikës. Kam një mesazh edhe për ata horra me kapuç të zinj sot, që guxuan të vendosin personale me sepse mënyra dhe akti kriminal, i palishëm dhe terrorist, i një strukture terroriste të konfirmuar tashmë që tenton të eliminoj opozitën, do të marë një përgjigje shkollore. Arsye e nda presidentit e detit me Greqin. Është mbrojtja që ai i ka bërë sovranit të Republikës së Shqipërisë.